më të mirën nga futbolistët për atë grumbullim që ka. Tash, nëse flasmi për preferenca tona, mund të kemi edhe në ndonjë preferencë që nuk e ka ftu, t'jemun edhe thëmë pëse nuk është ftu, pa e mbetet në përgjësine e trenerit, nga se kemi debate që mund ndryshon për shkak se ai në planet të tijan e ka parapon një lojtar tjetër, unë ndoshta mund të them pse nuk e ka marr ato ose e ka marr, por jo që e kemi ndikimin tek ai. Asnjë selektor, asnjë trener nuk ndikohet nga asnjë person i federatës. Si përjetohet presioni nga jashtë te kampi Dardan? E kam fjallën si presion, si për të mirë, si për kritika? Po jemi mësoni tashmë për një kohë gjatë, ballafaqohemi me shumë për kritikat, cilat janë kritika pa dhenë. Por ne, në fakt, nuk na pengon kjo, nga se bazohemi në faktin se kush e thotë. Ju çka thotë, po kush e thotë. Mm-hmm. Kemi njerëz që vërtet nuk përfasojnë asgjë dhe dalin edhe flasin shumë pa vërteta, japin krejt kaje tjetër, një qoftë një grumbullim, qoftë një ndeshje për cilën kthehen edhe shumë prapa viteve ato humbjet që i kemi pas edhe i marrin si pretekst për të sulmu federatën. Neve në të na sulmojnë, po unë i lusë vetëm lojtarët mos i sulmojnë, ata duhet me një vetën jashtëzakonisht mirë, nga se vërtet është një grup i lojtarë fantastik që mundohen ata me dhonë më të mirën nga vetja për Kosovën, për shtetin e tyre. Dhe nga njëherë, si kur disa janë emocionalisht prekun, kur ndëgjojnë kritika nga njerëz të ndryshëm, që kritika pa vend, nga se të kritikosh me vend, dhe ne jemi njerë që i marë mi jarë zakonisht mirë ato kritika, po kënë kritika vërtet profesionale e sportive, por jo të kalot në dimenzion. Nuk janë cita kritika të profesionale, duke marë parasysh edhe ato se qëfar ndodhe në numbullimin e kaluar, qëfar ndodhe edhe në fund të ndeshjes, dërmi.